Kush na telefonon? E kremi nga komuna Podujeves. Si e krem? Po mirë falemderit se ty ju ndjek juve shtu e poshta shajt kysh në allën e po. Po e nisim pra me Podujeven. Agen Veliu, Ilas Pireva apo Shpejtim Bulliqi? O, për Podujeve kem Shpejtim Bulliqi. Shpejtim Bulliqi. A edhin që në fak kam shumë... Shpejtimi është rruga e lopit. Nije, nije. Shpejtimi është rruga e lopit. Nije pak. Shpejtimi është rruga e lopit. E bukër është kja. Shpejtimi është rruga e lopit. Ski e qa. E ja, egzistan enda i lisi ku ka ndodha e foto e famshme? Me siguri po se nuk jam i sigurt. Lisi dash, lisi ai lis do të mbetet në histori. Okej, okay, tregom në Podujev, e the në Gjilan, që majli luta Albani. Po tash në për komunat tjera nuk kam for djeni, po me sa i kom djek atëherë më duke të lutë fej Azidi u kom pak maj mirë. Okej, okay, në Lipjan, Shukribuja Imre Ameti. Ja, Agemaliu, a Lipjan. Që Agemaliu e dhash këtu në Ferizaj, në Lipjan Imre Ameti Shukribuja. Valla ato i din se kam se cili kam, po nuk ma shumë, veç muna mja dhonë kështu. Jepe, jepe një votë, shpejt, lutëm, mos mu hëpko. Se janë sekundat të vlepë shumë. Shukribuja Imre Ameti. Shukribuja Imre Ameti. Imre Ameti, besoj që më sekundë pak ma. Ndërko, këtë do të votojë në zgjedhje? Po, në zgjedhje, normal, lëvë dhe dhenë. Kën? Levizjen vetë vendosje. Lëvë dhe, e qartë. Falimderi shumë i dashtëm. Plus 3, 8, 3, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7, mirë mrama. E, nëzirëni pak mirë, nëzirëni. A ka?